Një vrejtje që shumë e shoh dhe e lexoj dhe e thonë njerëzit, thonë, e kemi lajmëru dhunën, kemi lajmëru dhunën dhe policia ka qenë neglizhente. A pajtoni me këto dan, a ka neglizhencë në radhë të policisë? Neglizhencë nuk isha dashur. Okej, unë po them tash, më demandoni se do shumë policin tonë. Kurse drejtë juaja dhe drejtat e njerëzve që kanë probleme dhe që paraqesin në polici raste. Sigurisht që ata kanë dëshirë që rastet e tyre të trajtohen shpejt e shpejt, apo ndoshta në mënyrën që ata e gjykojnë ose mendojnë që duhet policia të veprojë aty për aty. Po. Është një procedurë. Unë jam i bindur, po sigurisht. Unë jam i bindur që policia të gjitha rastet, të gjitha ankesat të qytetarëve i pranon. Vetëm që shpjegoj një rast, një vartësi imi, ku punoj aty është mbikëqyrës për shefi sektorit për dhunën familje dhe ka qenë në shkollë duke prezantuar para ndalimin e dhunës familje për nxënësit. Po. Sepse ne mohim këse fushatave dhisuese. Po, di. Për kategori të ndryshme edhe të nxënësit. Edhe tash një prej nxënësve bën një pyetje mua sikur te që më adresove. Çka ndoshta policia nuk i përgjigjen. Dhe ajo merr pa një pa dy edhe shtyp në anën dyshën edhe thirr në telefon policin. Edhe thotë ta ndëgjoj ma për më lajmërohet tash mua se policia nuk e të kushtoj thirr. Po, po. Edhe më njëherë ai paraqitet shumë drejt, po. Urdhëron i policia çfarë më ndihmu, çfarë probleme keni. Dhe nxënës a thanë, ose mirë nuk e pritëm. Thosht një diçka që unë besoj është nivelin që duhet. Jo, jo, ajo po, po ndoshta as dita unë e pyetjen mi parashtu bukë, me problemin. Ta zënë të rastit e vrasjeve që kanë ndonë në familje, pas ta i kemi lezu që 3-4 herë është anku gruja, kom dhunë, në fund të ka vra. Veç për qëtë periudën, për thonë, jënë vanu me reagim policia, mes mi parandalu ma tepër, mi marim me izolu, agresorin në këtë rast burrin, veç për qëta se kështu për mu lajmëru për marën dhe në të njërës, sigurisht okay. Që jeni shumë efikas. A mësë duhet që aty pak me shtu efikasitetin, nëse unë ankona kam dhunë prej Arbenit, me një hemi izolu Arbenin. Ajo milonin me thonë, hajtë se mësohi, hajtë se rahatohi, po thonë, se jena popull gjakë të zetë, palidhje. E kuptoj, policia faktikisht nuk gudzon me gjyku absolutisht, hajtë se një familjare pajtohi, këto janë qështet kalumës, ose janë çështet njerëzve që duhet mi respektu, se dhe ato edhe ata e kanë bërë një punë të mirë në kohën kur ka qenë për të bërë. Po. Tash kemi shtetin, kemi institucionet, duhet shkojnë, do të thotë punë ashtu që është para pa me legjë dhe me procedurë. Mirë po, tash policia nuk mundet të kryjë gjitha punë të institucionet tjera që duhet tjenë bashkërense me policia. A, okay. Ose në konkret, policia mund me dërgu kazën penal në prokurori. Prokuroria me ftu dëshmitar tjerë. Me po që londa së është kompletu me kërku ende materiale të kërkes për hetime shtesë nga policia. Mundet viktimen me dërgun sterimore. Po. Tash janë disa iniciativa që edhe protokolli Istanbulit të çështjet e rastit të dhunës familje është ratifikuar se pritet me kon i barabartë sikur me shtetet tjera që ratifikojnë ligje ndërkombëtare dhe kodet sot po mendohet që edhe dhënuesi largohet nga shtëpia, jo viktima. Po. Domthonë tash duhet mi bëni strehem, kush e bën Ministria e Punës, organizatia qeveritare. Është një fazë zinxhiri që duhet të funksionojë. Sigurisht, po. Megjithëse nuk prej ashtu mundësia që dikon me pas edhe ngjecje o diçka, por prapë se prapë ne kemi mbikëqyrës, mbrapa policisë, për shembull, po flas për policinë. Po. Nëse diçka dështon, janë mbikëqyrës tonë, po nëse ndështon edhe një strukturë mbikëqyrëse e policisë, është inspektorati i policisë. Do thotë nuk ka fuqi të shtëpi pa derë. Do thotë vetëm se duhet me pas një iniciativë dhe me ditë ku me tërkik dhe ku mu adresë. Sigurimet ajo bënë alo, qeveria? Nuk e di, shpresoj që tash... Su kanë bo, dhe sa është shpresa... Shpresojmë tash... Halosim bo. Halosim bo, dhe të rështë jo. Qashtë të muni policinë tonë, më të një kajtë, mu mëni mirë, këta që në ruinë. Polici doshër, do më thonë, dani e për parandalim. Nga cmimet, apë ka, a jemi popull që për nga cmojmë? Në fakt... Shka policia në momentin kur... nga cmime seksuale, se sonë të rrëtë saj teme. Shka bënë policia në atë, shka mundat me bo? Në kodët gjitha drejtorive rajonale të policisë, egzistojnë hetus që i trajtojnë rastet e nga cmime seksuale, dhunimeve, delikuencës të miturve, dhunën familje. Janë hetus dhe të që i trajtojnë këta rastë. Shifrat nuk e tregojnë një numër të madhë. Unë i referohem 3 mujorit këti viti, dikun kanë qërë rrëtë 50 rastë. Nga cmime seksuale? Nga të mime, dhunime, dhe mund të kësaj kategorie. A, pesh 50 ratë. Në po, Prishtina, në këtë Kosovë? Në këtë Kosovë. Në këtë Kosovë, për 3 mujurë. Ndërsa për qështet e dhunës në shkolla, sëpse janë një kategori tjetër e raportimeve,
që ndodhin mes nxënësve në shkollë, rreth shkollave, me nxënësa që janë shkollës edhe ata që nuk janë në shkollë. Do thotë, vitin e kaluar kanë qenë vetëm 2 për shkak të rrethonave pandemike, ndërsa vitin paraprak 2019 kanë qenë 6. Për ngacmime seksuale kanë qenë. Disa raste tjera ka pas dëmtime prune, rrahje, lëndime, domthonë tleta trupore, gjëra tjera, ka pas raste më shumë mirë, po te ngacmimet seksuale domosht shifra tregojnë që nuk është numri i madh në relacion me këtë temë. Dan, prej anës policisë, a ka për shembull komandanti juaj ose ju personalisht që keni ju parashtroni kërkesa qeverisë që më ulëtsu punën, më konë edhe prokuroria më aktive, bëni ju kërkesa, keni të drejtë dhe guzim, më bë kërkesë qeverisë. Ne po dojmë funksionu, po ju s'jeni në një frekuencë me ne. Se e di problemin e drogës, se jeni edhe për para ndalim drogës sektorët e juve. Ka drogë shumë në Kosovë, a dini? Ne vazhdimisht angazhohemi edhe këtë fushë. Vetëm drogë në për kafuqen e për rinia në për sana. Në tre mujurin e parë të këti viti, droga cila nëzinët në rastet e jetimeve, që e bënë departament tjetër jetimeve, është qështje që ka të baj me sasin edhe ata procedojnë me njerëzit që arrestojnë në prokurorinë e gjykatë. Problemi është tek ne flas në aspektin e parandalimit të vendisimit të njerëzve se cilët janë pasojat e përdorimit të ndërrimit. Prandaj në aspektin biznesor nuk pengut, sepse aty dikush me dikon ai lidhen çto 400 kg që i zu. Mash para dorës mave. Pak. Po ta. Shiko, çdo Barceloneto kjo aty me disha as çfarë thon veç. Po të kuptoj mirë. Biznesi në aspekt prej. Kush e thon? Emisioni është i tillë që po. Megjithëse kisha më thonë, kurdo që ndodhen këto operacione se këto kapje sasive ilegale të drogës gjatë rast, ka diçka që ndodhi, në dorësmë të ato që bëi përmend ti, do të ketë diçka që njerëzit mund me interpretuar mirë. Vetëm asociojnë shkronja 2, droga dhe 2 dorësma. Kur gjë tjetër, edhe që 2 dinë mbiem ne jam. Jemi të folë në aspektin që është mi parandalu se konsumimi i drogës, pastaj, të dalë të azojmë qika, kumë paun edhe qika në tratë njëtës drograta. Maste e jom nga cmoj avdyli. Pse kush pate që e bënë nga cmu të gjencia, avdyli ka emni nej. Oshtë një parë aspeshe se droga, alkoholi, ta qelë rrugën, ty me bonaj si edhe tjetër, ose si vajzë, ose si djallë. Shumë vërtet. Që tu pak ma efikasi, kini edhe do policë civile, ata pak ma aktiv më kona, vetin? Se më parashtëru me pytje, në emisioni e ki shumë ritmik, edhe deshta me të regu se ishte pytja, a gudzojmë, bojmë kërkesa për ndryshu, për do planë tjera. Sigurisht që po, sigurisht që po. Ta shmuj me thonë me mburje që kemi bo një plan, unë kam qenë pjesë bashke e provëve të lartë policisë dhe ata që kanë përnu ekspertve, plan zhvillimor i policisë 2021-2025. Po. Në kuadër të kësaj është para po dhe kjo fush, fusha e parandalimit. Po, po. Pajisjet, trendi i teknologjisë, më gjitha këto që përpretendojmë dhe ne të jetëm me kohën edhe me zhvillimit teknologjike për të na kontribu qoftë parandalim, qoftë ndjekje.